Kaluan gati 5 muaj nga galambrëmja që u organizua me qëllimin e mbledhjes së fondeve për ndërtimin e shtëpive solidare në Ferizaj dhe përveç premtimeve të përjavshme se do të nisë ndërtimi i tyre, në teren nuk ka asgjë konkrete. Aso kohë u premtuan 200.000 euro, ndërsa në konferencën e 5 Korrikut, Burim Karameta, drejtor komunal për shëndetësi dhe mirëqenje sociale, pati thënë se janë evidentuar familjet e pastreha. Ne të gjitha familjet i njohim edhe me emra, përshka këse ato familjet të gjitha i kemi këto, gjithë numrin e nevojtarve në komunën e Ferizajt, që ka nevojë për me përstim nga të shpia. Ne i kemi në lisa tona, e kemi komisionin tonë, i cili ka bërë edhe njëherë verifikimin mos ka ndryshuar asha. Me gjitha të, premtimet se së shpeti do të del lista e përfituazve u përsëritën edhe më 14 shtator, kur u tha se tashmë ishte përzgjedhur edhe operatori ekonomik që do t'i ndërtoj shtëpit solidare. Unë kam kërku nga zyra e prokurimit që kompanisë në fjalë përfituasit t'i kërkohen disa kushte rigoroze në mënyrë që brenda një muaj apo një muaj e gjysë të përfundon ndërtimi i të gjitha shtëpive për këta nevojtar që janë pa kulm mbi kokë. Është ndërmarrje shërbise ndërtimore Agoni nga Ferizaj. Pritet vetëm një shkresë nga drejtëria e shërbimeve e shëndetësisë dhe mirëqenies sociale që cilët operator ekonomik kanë ofru shërbime dhe furnizime për të mujt me rrit numrin e shtëpive, do të thotë është ajo shkresë edhe lidhja kontratës që mund të bëhet mbrana 2-3 dite, po besoj që fillimi i punëve vikendin e ardhshëm ka mundësi nëse shkojnë gjonat ashtu si ka hije dhe si duhet shkojnë. Madje, drejtori Karameta edhe 10 ditë më parë pati premtuar se javën pasuese do të fillojnë me ndërtimin e shtëpive. I kontaktuar përmes zyres komunale për informim lidhur me procedurën e përzgjedhjes së përfituesve dhe afatet kohore për ndërtimin e këtyre shtëpive, përgjigja drejtorit Karameta ishte se nuk don të prononcohet gjatë kësaj jave.